tu. E mos. Si kalove. Kot, dëgjoj. Do më bësh një shishe edhe një çdo pirë. Shot. Tre shota. Tre. O vlla, po jemi karburant, si jemi disko, na vjen keq. Po mirë, ne na disko avim, në karburant donim të vinim. Do më thuash sa do jedhësh? Me sa e keni teken, më thoj. Me sa. Aha, ti që nge përqef o miku. Po tash ditë 10 bilet, ç'a të them. E keni noi çik të mirore. Është më mira sot për sot në treg, s'ta prish fare motorin. Pashi ke. Ora. E kam. Pashi ke. Usta, usta i që bën në shmjesht. No, zukero. No, zukero. Te ku je? U ja urdo. Shi sa ka pirë, nuk me gjendë të jam. Urdo. Një gjë të keqen vllaj, se ke pirë shumë. Mos jep makinës në këtë gjendje, se do marrësh veten qaf, do vrasësh e këta lundi. Ka i ka vrapë rukia, nuk i shikon si janë. Jo, unë i apë më mirë kur nuk pi, se sa kur pi. E këpëton vlaj? Unë kam shumë vetë, atje. Okej, vazhdo. Njerë që s'pim, ne jemi plasë përda ditë. Vazhdo, më plasë i bytha. Hajt. Do thon kam pir këta. Do më bësh një shishe dhe ça do pini? Ora, se ku kam parë të mundin. 1 2 3 shota. Një shishe dhe 3 shota. Vamo lako zbëndi. Po iq mo ja fut zorën, gjith zorën. Po qala mjet, mjeti që pas ke la... Ta mbushin plot. Po lako, i mje 500 lek amë. I mje 500 lek. 15.000 lek? Po jo, mo lako, do vjetra. Talesh me mua? E, po bësha ka? Na fër mu na i bëja lal mu se... O, i gjeta mu, i gjeta. Se desu tërprua mu, desu tërprua mu. Ili 1.900 lek amë. Të shkoqura më? Po, më të shkoqura. Të vjetë, në qilë. Po, mirë. Baruan punë, një e regu. O, lako, po kësaj Silvizi që gjeta fare, mu. Silvizi që gjeta? Po fare, a se figullon më fare. Olla, e ti që keti, i këte polvin Girocaster, datën 30 korik se falin 5 litra ata. Fale as fare, mo? Pore. Por në mja do lekin brasë, o iqa të që jodha, do i këti edhe atje falas. S'kam si ta bëj. Se bëj do të. Olla, ko po i kam falas, mu me 5 litra vete një muaj, mi e plekot. Po si eq do tani, më vjen keq. Na robët fare, mu, lako, na robët, mu. Ajde, qa. Në syve tu, moj. Ua. Vaj, pas kalënore. Mi jep jetë dorë të keqen, vaj, qa të bështë tani. U pa puna. Po, keshën qeshtyn. Që nga ndroqë i le më pjesë. Qa, thua që nga meruar. U, më ra damlaja, po qështë dhe 20 gradë sot. Ja, ja, afroja të të kokon. O, pa. Aj, shkreti të. Pjesë. A, rovshtë të pashë. A, të kemë bajë. Op, sa tjevi. Opa, rrrr. Pushe plot. Plot. Plot se jemi për dërmi. Aaaa, do bësh qëtë, e? Do i kuj 5 ditë sa këllëm. Iki, ma nëse fëmizi kam në në poshtë. Alal, do lajni, do malakse. Do lajni, do kri dhe mi njerë, se në në bëti vapa, vene. Si si jam për për tjesë? E ke, fuk. Fuk fare, ja faturën ke që vlaj. Do. Rafsh, ka një ndërë shumë.
Me e këtë pije i kafe në mu. Ua, po s'esh nevoja? Pije. S'esh nevoja? S'esh nevoja? Po fëmire. Ika. Qa përnë? Po në tise? Në shënduar shumë la. Por e në tise e të tani që... U ke ndesu që ka nëshë patente, ku të vetë? Ku që burë? Do në tim. Shtyr që ka burë? Po me të shtyr dojë kësh? Deri dërmi. Do gjithë logaran, pasaj është disje se ka po lajpa. Gjepi. Hajde, nuk të mba. Hajde. Ambushim, sa do? O lako, dëgjova që falin ato 5 litra. Po, e drejtës. U ashtos për ndia. Ma ambushi këtë bidoni mua. 5 litra? Komo? Po duhet të edhesh 10 litra njerë, pastaj të falim ne 5 litra, këpton? Po si do na detironi tani të edhim 10 litra që të na falin 5 litra, nuk bëhet shumë, o lako, tani nuk bëhet shumë. Po këshu funksionon, o lako, tani, nda që ili, nda që mos jetë, qatë themu, unë punëtor jam. Por na, o lako, na, na, idhja. Nuk bëhet, o lako, tani. Po mirë, mi mbush njerë këto pa lekë se vinë njësër t'i apë ato me lekë. Po ikë tani, nuk bëhet shumë tani, ikë se le nga... Po ikë po lirë e radhe në mu, po lirë e radhe në mu t'a gjithë, që ka radhe madhe. Po qa gjithë, po merë që ato 5 litra t'mua. Duhet t'i blesh, o zotri, duhet t'i blesh 10 litra njërë, pas taj të... Qa t'i blemo? Në leket t'i e tani, se më të shmende... Nuk kam a qivë, lojo, të rda vetëm për ato 5. Na gjetë. Mi e 5 që mua se i gjetë këtë jela, ja. Nuk bërë, duhet të plesh 10 litra të falë unë 5 litra. Bli 10 litra të falë 5 litra. Liga ju ëngër të mërti, hajde nga kopi me kafe të presin e kështë. Nuk bëhem njërës, nuk bëhem njërës. Nuk bëhem njërës, nuk bëhem njërës. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Gabini madh Qiro Kastel, gabini. Nuk e dua o njëri, nuk e dua, jo femër mi rriton se duroj do, ti shkoni bën follow! U ti ja fut kot! Unë ja fut kot! Unë si është jakë thej për respekt asaj! Për respekt? Që o tani do t'i lësh të justifikime dhe do t'a pranosh njërë të vetme që ke bërdi qa që e urej! A ka mundësi t'a ullë zë? Si e në lëve? Si e? Qa t'i edhi? 10 benzin. 10 benzin. Shiko mua mos më qita ullë zërë. Qfar dashurie, qfar pasion, jeni mua. Pa, ashtu jemi. Shiko mua mos më qita ullë zërë, ok? Vazhdo, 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 po! Jo! Po! Jo pra! Po, po pra! Do ta mbyllësh edhe shqipe! Fali se po ndërhyrë kështu, e? Mbyllë atë të drejtë Instagramit, të drejtë kanusja, tani, a jeni të fejuar? Jemi thjesht të lidhur. A të lidhur? Po të paska lidhur t'ka bërë gogë, lollu matë. Ka mundësi, o blatë që kosh punën tënde. Jepi asaj pompaçinës aty edhe lëri lafët. Ka mundësi të vazhdosh punën tënde. Jepi asaj pompaçinës aty. Po ti si pjetët do marit i pjesa marit. Kartën të lutë. Hajde lollu matë, hajde, rukë të mbarë. Edhe ty. Ja, lumadhi shkretë.
O Siliano, nuk jepet makinës kështu o Gjano. Më falo, profesor. Po qarë më falet, falja kur desh në avdikja aty, ec. O Perëndi, fute, ec, ec. Kuta fut? Po karburant, pse panikosesh o zoti masi fëmrat. Ec, he, los me freksionin, wuuu, më qmëndi mua kët. Freno, baje. E të lumë, qarë freno kështu dhe plasë e kohën gjamë nga plasë. Qarë duhet bështë tani? Tani, do ullë frenat e dorës? Ullë urian. Matuf, ngrej. Do ngrej fratë dorës, do eqë këtë, fike makinë. Fike makinë. Do jedhim karburën, do bërë. Do jedhim benzin. Në ma një zecë, në që atë jedhim, në lektemi atë jedhim. Po jo presur sërës. Po se po presur. Në për të të falë, në falë presur. Si kam lektem bukës. Ua, usta! Hajdëre! O, he, Thanasi! Ku jem? Qarë për shopim? Po ku jem, Thanasi, ku jem? Ja, me këta damlat, si qesh, po i mësoj makinën. Po i mësoj do të makinën e. Kjo është për gomarën, la vetëm gomarën nuk një asë sinjale, asë fleksion. Ashtu, ashtu, sa t'jem? Idi 10.000 lek. Ja, ja, 19, se kam 1.000 lek si në bukës. 19, idit, hajt, blejnë frangjollë mërtja. O damla, po tre pedale ja, nuk i mësoj do të fleksion, freno, gaz. Mësmure, të temore, mësmure. Gaz, freno, fleksion. Por e fleksionin e ke andeja, në mes t'ke gazin, ke edhe. Jam gati. Jon mes i freni se nga drovar. E, vate vlaj. Me të bëjt gjitha procedurat për njës makinën. Tani. Lere mo rypin more, o zoti ma. Sekund, një sekund. Do atere ullin frate dorës. Ullin frate dorës. Dezi makinën. Dezi makinën. Ullin frate. Futi të farin. Pusim të farin. Mo të fike të re. Jo, jo, jo. Mo se mo të fike të re. Jo. Jepi. He. Bërë. Ja, kur morti. Sprit, sprit se të jam. Jo, rapit dhe i një. Sprit, demore, sprit. Sprit, qarë do bëzë një njërë. Sprit, mor, damla, sprit, mor, e mor. E, po s'ke faj, pla, jo, nuk e faj. Sarë faj, qemu me faj. Nik, këtë presoni, nik, këtë presoni. E, i kuaj, s'duron do të. Haj se të qënë gjatë gjithë, s'kaj gjithë, haj. Ullë atë. Do kafe. Presor. Ke besit alvise që qikëse për këse për kamën. Ua, më falë. Prit, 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 prit. Që nga bërë e moj vajzë. O gjagjim falë, se jam shofer e redhe në falën t'i loga bërë. Po ty të falë të përndia, po më zure mu në thua në shpirt më ka dhëmë. Qa djedhim, nafta benzina? Se di, o gjagjim. E di qke? Bënë mirë 10 naft, 10 benzin, ti ke të dyja më. Më jenë të rezitit, më. Qa, kushta ka thëm patentët? Ma ka bërë buri dhurat. Ta ka bërë buri dhurat? Po. Hape, hape, atë, hape. Kë? Po, kapaku pra këtë hape, shalët. Kapaku. E, da një ke mësuar makinën. Jo më të haqë, unë kam 5 vite që kam patentë. Po, ti fe jam shofer e reu. Se më reja, më njështë të tre vjeqë, poj. Nese, nese, hape qika të amant keshën. Këtë hape? Po kapakun e naftës pra se u platëm. Kapakun? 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 Lere, lere se hape. Amore, shpirti ma. Ja fute! Bëj kujdes më shtym do njeri, në? Ok, hajt, pacim! Hajt, pacim! Pacim, pacim! Qa për në? Ma
maci për kokën tënde nuk ndalojmë. Ja sa ta mbushim këtu full edhe. Po, por tani jemi bërë si autobus, ndalojmë çdo 7 minuta. Je stipe. Djali po avash, bur, avash na stipe, avash. Më fal. Përshëndetje. Sa do të jetë? Mbushë plot autobusi se do ikim në plazh lakit. Ua, maci, famë shë më shky. O vlata, bëj një foto bashkë se të kam fiksim, e? Një gërë do bësh foto me mua ti maturat. Mos ma tur, pro, vla. Mi, në falë, vla. Ju, të lasë, mos më tur, pro, më gjithë. Po, i këtë bëj foto me gjithë, vla. Gjonti, kam një maci aty të lagja, unë është fantastike, do të ta prezentoj? Por, epse jo, bile po u pleksën do të blej vlaj dhe i palë këpuc. Po, jo, mos e sesh nevoja, vërë. Miro, po, kenoj foto të asho para se talë për kafe? Por, tja, kape që. Si a mezë. Sa e shpi furë, qa është kjo drasë këshu, ore? Ore, po s'ka as bjuth, as gjokës, për qa e dua, unë këtë lostavëllë? Qa temë, ti e di. Po, le, kanë, janoj qik familje me lek apo do i mbajun? Po familje sa koshme të keqen vlaj, babaj në ka policë, mama në mësus. Jo vla rovsh, ale gjia më vetu, në ndoja në i borgjeze të gjenë na kriza. Ashtu është. Mirë. Mirë qovsh, bobe. Po, më bushke. Gjali, mbaruan vla, hajte, rukë të mbarë. Hajte, ta kaloni mirë. Pushime të mbarë, kënaqën. O, po i këpeto të s'ka vëripin. E qa ma që qeshere. Mirë si e si kalon, qa? Po mirë mo, ja. Përgjësi, mirë? Po mirë mo, mirë e tha mirë të gjitha një. Po, bushe, plot. Naft! Për e qa janë këto zhurma? Radio, la radio, ja. Tja ullim që gëzërim shu, ja. Ka që ishte radio. Për e qa e ke këtu mrapa? Me patate kukës e kam plot. Flasim patatet? Po jo, vla tani. Me klandestin, në refugjat ke marrë. Ue, do vesh brënda, do marrë policin. Ore, se kam vla mos në hanë probleme, hajtë se do t'a zgjidhim. Do t'a zgjidhim. Aman mos në bëj problem t'a tregon vlaj. E jo t'jallin Muzaferi. Nga që lokalet janë mbyllur tani, e kemi zgjidhur. Jore. Hajtë, të trashgojt, të pandarë. Rosë, hajtë këtë të gjithë. Uzo. Hajde një forë, putë një për nëmori! Hajde, piro, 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 piro! Hajde një forë! Kamë në shokë, kamë mori e jaman! Hajde një orë! Hajde një orë! Hajde një orë! Fleksioni, putit parin, qo fleksioni e pigas, avash, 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 avash. Ashtu e të shkonu me kje, pëqik, pëqik më shumë, qik më shumë, qik më shumë. Prijek të jam barin, bajen, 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 frenu, frenu. Nazuri, moj, qa bën, moj, se nazuri. Pse, po jap keshe? Jo, ti po jep shumë mirë, po jam unë qik si me koronë. Bravo, bravo, kjo. Qeshe, qa më qeshe? Po, kuj gjek talu, shhe. Ku e gjenë, la, kujt? Ku e mor se kam qukë në shokut, la, qukë e ziniut. Bravo të keqen gjagji, pilot e gjagji. E, do i edhe një ndjeqe? Pore. Po t'ja blekët kur t'vi se kam arrua për të foli shpi. Ere, prap ti u bur me t'kam, u bur, po është mbushur fletori a plot, u bur i dheot. Dale, la, dale, të fletore mërzite shti. Si, si sa është fletoria? Mere fletore në t'a ka falur, mbush e vetë me emrin tim. Mire, mirë, qatë kemë? Do t'ja për do t'ja për si bërë? T'kamiko, t'kamiko, t'i pësës. E ka bërë makinën, e ka bërë. Hape atër, hape bilet. Biletën, moj, hape aty e ke butoni. Hape atër. Paje, moj! Paje, moj! Paje! Paje, moj, paje, moj! Paje, moj, paje! Paje! Paje!
Po s'kam nevoj, më ishtua të vlej, asgjë, po më vjen keq tani. Po përveç të sheqeve, kemi dhe ofertat të mira pushimesh verore. Dëshironi këti të gjoni? Po u bret fundit jam lartë e pushime zinit, moj vajs tani, qa pushimesh, ku kam ko për pushime unë? Ik, ik! Snau, qepën këta shqitë si fore. Je mori që bërtet, po, qarë je mori shumë? Më falë, faqë. Bërtitë, qëke, qëliro, njeri u kur bërtet, nëzirë dufin, nëzirë energjinë e gatitë. Të ndosë ty të marrin telefon të bezdisin me shqitje me gjëra. Qa ke bërë në gjë? Shumë vapë. Vapë, shumë vapë. Shumë vapë e manë, punë si i ke pasë. Po, qa ti përsh a manë? Halë imbi halë. Halë imbi halë. E, a vashë? Sa ti evi? 30, po 30. 30, një sekundë. Ska problem, 30. Futë që një je, përse, si e bërë, je i vajisur, komplet i gjithi, më vjen keq. Që zanat i vështirë kjo, dhe. Qa do përse? Ha, kida. He, këtë orë. Ba, ba, ba. Ho, ho. Ola, qaka, më falë. Ku e lashu? Po, qka, qa kërkon atë pjën, përse? Mos të lashë ty? Po se kondo, për të foli, jo burisha të kafja, erda këtu, makina. Për zotin, do të vete në shpit ma leve të viti si jo dhlaj, qke, mos u mërzit. Po i, ki parko makina një. Jo, me makina. Po si me makina tani, tani, a vaj sikse s'kam lindur sotun. Le makina dhe aty, ma qenë sa tu në venisë. Një sekund, ajt me vla. Po atë se jemi njerë e zonë, prishem, se për 30 milion do prishem me. Po jo, zdo prishem, do mja për shpit. Unë do të pajis me gjën që ty të mungon shpit. Fak, si sa t'ka vajtë barë. Të stjerë 200 voltë të vitë tensioni në shpitë të shpërtej frigoriferi, kjo nuk digjet për kohë fëmide, nuk digjet. Nuk e dua, dua letë të vashë. Nuk janë të mbija, nafta që i hodha është e kompanisë. Lutem shumë. Me, më vjen keqë, ke... 30.000 lekë. Mikrovalën, mikrovalën t'i bësh fëmide, t'i mërosh qumë shumë në njës, t'i bësh grua, sa të doja jo, supën, të gjitha gjë. Nuk e dua, të lutem shumë, Ola, mos më vono tani se kam e klientë. Po pse më mundon e mua, Daniela? Ore, ik nisu tani, ik nisu, maman, edhe ti shi të sje. Parfume originale në prosot. Nuk dua, nuk dua, asgjë, nisu. Po që të t'ja vaj? Lekët të m'japësh. Nërës, sa shumë? Nërës. Po, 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 ja ore, ja ore. Ore, u fëvishim, po, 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 ty pitona mjallë, njësi nga 25.000 lek, 50.000 lek, 30 mëllet i mua, 9.20 e diki. Na e këtë paqetën, unë njësi nga rga në pyrë, do marrë një. Ore, jenë të rezi. Timi, ore! Ue, po që keni këta qarape, mo t'una? Jemi animator, gjaxi, animator fëmi! Ju kam fiksim fare, ju kam. Një dhjetë që shpete shpete se po nga presim fëmijën. Pore, posi! Pe, po ju ka esur shumë puna. Dopët, nuk ka, ko korone, qa pune, s'ka, s'puna. E shikon qa bëhet vërdada, po jo? Qa ti pësh? Po nuk gjitoj do t'mos, më pëj presion mua tani se po e mbush qa t'beju. Na, këtu, na. Na, i ga lek, na. Mer lek, Shkoni e po, pise sa për ka tushit, pishka pishit. Shtete, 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 je pika, gazi se puna është shumë e thjesht. Do, do vinë njerëzit do i mirpresësh me mirësjellje. Do i pyesësh çfarë do hedhin, sa do hedhin, do marrësh xhixha, do i fusësh te cica dhe do i nisësh në rrugën e Zotit. Kaq është. Fix. Kuptove? Po, kuptova. Përsëritje. Do vinë njerëzit, do i pres me shumë mirësjellje, do i pyes çfarë duan, do marr lekët, do i mbush edhe të vënë rrugën e Zotit atë. Pa të shojmë një. Përshëndetje i nderuar Zotri. Përshëndetje sikur. Me çfarë mund t'ju ndihmoj? Po më duhen 100.000 lek borç. 100.000 lek borç. Po shefi, kërkon 100.000 lek ata. Çfarë thua burr? Ashtu më thaj. Djali. Po djali. Po hajde më burr 10.000 lek gazet, çfarë do? Se po tallet me ty lumat.
Pa tjetër e nderuar zotrim. Qa bën? Dil që aty. Lëshoj. Hajde këtu. E, na falni se kemi të rikë të Nipçen, ha? Nuk është problem. Një dhurat për ju aromatik. Shumë faleminderit, jeni shumë në sjellshëm. Dhe ju jeni shumë të mirë. Vaj, keni rregull. Qa thua me mirësjellje? Qa të thash? Mirësjellje. E keni në rregull, vëlla. Faleminderit. Pendoni dhe mëkatet tuaja do të falen. Okej. Qa thua, bur? I drejtova në udhën e Zotit. Po pse këshu i drejtove? Hiqe bluzën shpejt, hiqe. Udo? Hiqe se si e për këtë punti. Hiqe, budalajnë në të. Qa bërra? Ec në shpirë. Sot është dita vendimtare fatit tuaj. Bëni mirë dhe mira do të shpërblehet këtë mbas dite, o? Ndihmoni të tjerët me sa të keni mundësi. Xhaxhi, si kalove? Mirë. Do më hedhësh 6500 lekë gaz, lutem. Të të hedhi Xhaxhi ty 10000 lekë ti kesh? Jo, të lutem. Lere, s'ka gjë, ti kesh, të bëj se vrit mendje, të bëj mirë me aq sa të kemi mundësi, okay? Po rrofsh, Xhaxhi, rrofsh. Rrofsh, falem dhe. Qa është kjo e këshu si kur t'ka ngordë noj maco, bur? Qa e është? Skajgje, mos e vritë mëndje. Qa është e? Të t'japi Xhaxhi aromatik t'i kesh? Po jo, më Xhaxhi, jo, të lutem t'ashtë. Mos e vritë mëndje në bur tani, të bëj mirë me ajse atë kemi mundësi. Ndize qik, atë më mjetin. Ta t'gjoj, ndize. Qa është kjo zhurëm këshu si zetoro, burë? Qa ka zhurëmë? Ape kofanën. Jepi gaz. Fë? Po të duhet fajt ju, miku. Spunon mirë, një sekund. Na këto të keqen Xhaxhi, ke nga Xhaxhi. Po jo, Xhaxhi se është makine vjetër. Të lutem shumë ti kam taksu tani. I ke nga unë, të bëj mirë me aq sa të kemi mundësi. Okej. Për ku je nisur kështu? Kam një sebep. Sebep po. Po me ato këpucë do shkosh sebep. Po pse çka kanë këpucët e mia ato? Na këto janë më serioze. Jan Xhaxhi. Të lutem tani. Po mbaj tani se do vesh ashtu si kluf. Mbaj. Ça sebep ishte? Kam një vaki. Vaki? Vaki. Ushëllime. Na këtë e ke nga unë, 10 për ty, 10 për mua. Po që thua me... Hidhja ti e ti kesh, hidhja. Po ti as nuk e nje, po të lutem shumë tani, pune madhe. Të bëj mirë me ajsa të kemi mundësi. Okej, që të bëjmë? Shumë, falem dhe. Maksimumi do bëjmë. Falem dhe. Të ndihmojmë njeri tjetërin me sa të kemi mundësi. Sa të kemi mundësi. Dashi, sot do tjetë një ditë me më shumë fatë se ditë e djeshme. Pirë në të. Si veni jo anë po, mirë moja këtu në kryetë. Burshe tinga si jemi për rukës të ndë. Për ku jeni këshu? Koni s'pol mo, kemi tas. Ua, fiksim ju kam, po të ambushim atje se këtu është do lapi. E, na mori mund një kënga mu, na falë. Qaj një shashin. Ja, hajde e këtu, hajde. Up! Burdo. Se ju kam fiksim si bëni këto këngët, e? Nga zemra, po do ma bëni një mua aman të keqen, e kam pas fiksim që i vogël. Si të quaj? Luan. Luan. Prima. Vishë.
E një luan kiste bërë në nafiste me fjallët të rënda E isha ka se mua betit i punës e ire Spektit e i punës e ire Spektit e... Rosh, Rosh, nuk e di Këto gjitha i keni nga unë Jo, muna i bëj bërë Jo, të keqen, u betova Për kokë fëmive, ha? Po veç e kemë marë më njën Qërë fëmive? Qërë fëmive? Qërë fëmive? Qërë fëmive? Ku veni jo? Ajde mo, please, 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 dhe vratë! La, rop, shupal të, rop! Ore, qa bëtë? Po, e kisha për... Ajde, ajde, se si loj tashma! E kisha për nafë! Para! E kisha o quna, se u gartrua. O miku! Po, e kisha për karburanti! Ajde! Uuuu, festivi! Po ku je, dhe bardë? Qa bëm dhe lalë? Po ku je? Qa bëm dhe lalë? Qa bëm? Qa bëm dhe lalë? Qa bëm? Si të ka kosa mori mali? U mbe u burë, nga je gjitho vide? Milano e lalë? Milano, qa sot? Kam apin zgarë aty e lalë, bajqofte, bira, gjana, kështë? Biznesmen, e? Atë keqe vlajti. Po ti qa bëm këtu pompisë? Jore, unë këtë timen e kam, po para diteve ri vetë, në bas dite kam një 2-3 punëtorë. E lali, sa më kështë të marë, mami! Keqë vajti. Hajde, hajde të prezentoj, hajde. Kunati, lali. Kunati? Si e, vaj. Qa për? Bajanaku kunatin. Bajanaku, vaj. Ushuriri Bajanaku të kunatin. Keqë vajti. Atë keqen vlaj ty ba bere zëmrën ma nga bërë Hajde Bete mi kontakte Lali nuk do mbasi ma Mos të të vonoj mës do mbasi ma Hajde kur se da vaj nikon E për ku jeni këshu qëna? Për të infektivi e Lali Të infektivi? Spitalje qa do bërë? Spital me korone Lali Korone? Të gjithë? Kemi marrë një dhoma aty, rrim bashkojmë në ineshin e njase Këshu të mbyllin ata e Lali Qa thuare? Hajde të kuro Hajde Lali Shëtë Po pëse stere? Po këtë qëra taj në e futire? Të thash do t'a marrë u bukën kur të vide e këshpia Hajde, o shpirt, hajde Hajde, miru pashim Miru pashim, miru pashim, miru pashim, miru pashim Po t'i këtu, po t'i këtu Se sap telefonin Po se kam të gjuar, kam pasur shumë pun A, ke pasur shumë pun, kështë punon ti, unë lën karike Po u lodhe, ma u lodhe, atë ndër ty Duen lek mua se du ikim pazar, hajde Sa të duen? Sa të kesh? Ma e për të funi E, do më marrës qa gogozare mua po ashtu? Po gjeta, po zjeta s'të blej. Po mirë mërë qa speca po zjeta ashtu. O, shumë kërkesa këti luan. Hajde futi dhe 20.000 lek benzin t'iki ose mos mbyllet marketit. Hajde shpejt! E, do vishë të më marrës pasaja kur të mbyllë turnin. E, t'arqojëm benzin për kokën tënde. Hajde rinë këmë, shiko sa i bërë sa i fuqi, do pëso ujë qikë, shiko sa i bërë. Mirë, okej, okej, jep 20.000 lek mua t'paguaj, duhet dhe. Për qa? Po për benzinën, më mi mori lekët. Paguaj e ti? Po si t'a paguajnë? Nuk më interesa mu ika unë, hajde. Hajde, paci. Ruaja, ruaja. E. Thank you.
tyre. Aman, ke dojnë qak makë të lutem se, mu qëma unda për duan. Por e pse ke i për posh kamionit ti? Shhh, se do nga të qojnë. E sa duan dhe më tiran? Po do edhe nja 15 km. E po paska me dhe ca. Por e jenë të reziti, pse ja ke i për trailer nga posh? Do iki në Angli të bëjmë biznesmen. Po dha, unë e di që kur ikët në Angli i për posh kamionit kur kalon kufirin, jo që në Shqipriu. Po si kam thënë që këti unë po, aman ban nja kurse marova. Brënda. Po qa budalaj kë... Ure, ku i ku mjeti? Iku. Ku qa më lakë të muaj? Po. Pa i s'pas ka qim bura, i pas ka qim legena, i pas ka qim posraqim, pas ka qim. Po pse shanë la i se dinde fare qia kështë? Po qa nuk dinde ajo, qa nuk dinde, pa i. Po da një qa të bëj? Iki. Po unë qa të bëj? Po da, lutem shumë se kam punë, nuk shikon dhe... La 20.000 lek. Po të mbarë. Ku vajti? Po! Qa maskaraj e i? Thank you.